Do jeni mund jetë prezidentëve plenarit? Jo. Do vini mund parlament? Jo, asë në parlament dhe të komision dhe sa të këtë një vendim formës prejmë nga gjukata. E patë sot zhvillimet e seancës plenare? Por dhe? I patë sot zhvillimet e seancës plenare? Jo, si ndjela. Për sa erë do të sot të prenga? Ska me interes për. Përse u putët brënda në seancë dhe dole pas 2 minutash? Së më ndalos, ligje së kushtetute. Zbatova menën 33 të kushtetutës më zgabë. Ju dire dërguat një letër, ku vetë prezulluat? Po nuk thash se do marr pjesë. Prezulova nga gjitha aktivitetet e parlamentit. Do të thotë? Patjetër se po. Ishte vendim personal që mori për tu prezulluar. Patjetër se personal. Po patjetër për dërgetet e presidentit. Po vetë prezullim çfarë do thotë? Vetë prezullim se do marr pjesë deri sa të kemi një formë vendimi gjykatës formës prerë. Mund t'ju diqet mandati kështu? Jo, tani jo, për 6 muaj s'diqet mandati. Do merrni pjesë frasë pas 6 muajsh. Do vinë sancë. Kshove vendimin e gjykatës. Po nëse gjykata, rasti gjykata shprehet negativisht, unë s'do marr pjesë, s'do jem më politik. Rasti do shprehet pozitivisht, do shohim të ardhmen time.